Veprat e apostujve, kapitulli 2, nga vargu 37. Ta shohim me vëmendje vëllezër, çfar do të na japë Zoti sot. Kur ata i dëgjuan këto gjëra, u pikëlluan në zemër dhe pyetën Pietrin dhe apostujt, vëllezër, që duhet të bëjmë? Atëre Pietri u tha atyre, pendohuni, dhe se cili nga ju le të pagëzohet në emër të Jezus Krishtit për faljen e mëkateve, dhe ju do të merrni dhuratën e frymës së shenjtë, sepse premtimi është për ju dhe për bijtë tuaj dhe për të gjithë ata që janë largë, për ata që Zoti Perëndia ynë do t'i therrasë. Dhe me shumë fjalë të tjera u përbetoi dhe i nxiste duke thënë, shpëtojeni veten nga ky brez i çoroditur. Dhe ata që e pranuan fjalën e tij me gëzim u pagëzuan. Atë ditë u shtuan rreth 3000 veta. Ata ishin ngulmues në zbatimin e mësimit të apostujve. Në bashkësi, në thyerjen e bukës dhe në lutje. Dhe të gjithve ju kishte hyrë druajtja dhe shumë shenja e mrekulli bëheshin nga dora e apostujve. Por gjithë ata që besonin rinin bashkë dhe çdo gjë e kishin të përbashkët. Dhe i shisnin pronat e pasuritë dhe u andanin të gjithve, sipas nevojës së çdo njeri. Dhe ngulmonin me një mendje të vetme çdo ditë në tempull, dhe duke e thyer bukën nga shtëpia në shtëpi, merrnin ushqimin me gëzim dhe thjeshtësi zemre. Duke lavdëruar Perëndinë dhe duke gëzuar simpatinë e gjithë popullit. Dhe Zoti i shtonte kishës çdo ditë ata që ishin shpëtuar. Amin. E falenderojmë Zotin vëllezër, aleluja, për fjalën që gjithmonë motra dhe vëllezër, aleluja, është ushqimi që kemi nevojë vazhdimisht. Populli i Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja, gjithmonë ka nevojë për fjalën e Perëndisë. Fjala e Perëndisë është vërtet, motra dhe vëllezër, ushqimi, është pasqyra, është jeta e të krishterit. Nëpërmjet fjalës, motra dhe vëllezër, aleluja, rritemi. Nëpërmjet fjalës, vëllezër, e falenderojmë Perëndinë, shohim veten tonë. Korrigjohemi, motra dhe vëllezër, aleluja, që të ecim sipas vullnetit të Perëndisë. E falenderojmë Perëndinë. Dhe kuptojmë, motra dhe vëllezër, aleluja, veprën që Zoti ka nisur me çdo njerin prej nesh. Sepse është vepër e Perëndisë që ne, motra dhe vëllezër, aleluja, të jemi populli i tij. Është emër i madh, motra dhe vëllezër, aleluja, që të quhesh populli i Perëndisë, i zgjedhur nga Perëndia për të treguar, motra dhe vëllezër, aleluja, të gjithë njerëzve këtë vepër të madhe të Perëndisë, duke na bërë dritë në të gjithë ata që na rrethojnë. Shpeshherë ndodh, motra dhe vëllezër, aleluja, që ne lexojmë vazhdimisht të njëjtat gjëra në fjalën e Perëndisë. Kështu ndodhi dhe me popullin e zgjedhur kur Zoti i nxori nga Egjipti. Dhe i vendosin në shkretë të tirë, kaluan detin, thot, motra dhe vëllezër, dhe qëndruan në shkretë të tirë. Në shkretë të tirë nuk shiknin asgjë, motra dhe vëllezër, aleluja.
por Zoti ishte me ta. Në shkretë të tjerë nuk kishte për të bler as gjë motra dhe vlezër, aleluja. Por Zoti ishte plotësonjësi i të gjitha gjërave që ata kishin nevojë. 40 vjet. Vetëm duke ecur në shkretë të tjerë me Zotin, motra dhe vlezër, aleluja. Por gjatë kësaj rruge në shkretë të tjerë një pjesë njerëzish mërziteshin me ushqimin që merrnin. Zoti ju dërgonte ushqimin nga qielli, motra dhe vlezër, dhe ushqente popullin e tij. Duke e pastruar vendin në fillim dhe duke zbritur manën, që populli të ushqej me manë. Por njerëzit dhe me këtu ushqim, motra dhe vlezër, një pjesë njerëzish, u shqetësuan dhe thanë gjithmonë, manë do të amne. Çfarë ndodhë shpesherë, motra dhe vlezër, aleluja, në kishën e Perëndis në të zgjedhurit. E lexojmë fjalën e Perëndisë dhe vërtet Zoti, motra dhe vlezër, në çdo njeri prej nesh ka vepruar me mrekulli. Të dëgjosh dëshminë e çdo njeri prej nesh, motra dhe vlezër, aleluja, janë gjëra të mrekullueshme, gjëra të mëdha që Zoti ka bërë në jetën tonë. Ashtu siç bëri Zoti, motra dhe vlezër, me popullin që e nxori nga Egjipti, gjëra të mëdha të mrekullueshme. Hapi detin dhe kaluan në mes të detit, motra dhe vlezër. Aleluja. E falenderojmë Perëndin. Por ndodh, motra dhe vlezër, aleluja, shpeshherë që dhe ky popull që ka parë mrekulli në jetën e vet, duke qenë në një luftë të vazhdueshme, motra dhe vlezër, aleluja, duke mos qëndruar ashtu si do Zoti në fjallën e Perëndisë, ndodhë, motra dhe vlezër, aleluja, o lexoj diçka me kishën e Perëndisë, në Zbulesa kapitulli 3, Prandaj, vlezër, fjala e Perëndisë është gjithmonë ushqimi ynë. Për ndreqje, e falenderojmë Perëndin. Në kapitullin e 3 në Zbulesa, dhe engjëlli të kishës në Sardë dëshkruaj. Këto gjëra thot ai që ka 7 frymrat e Perëndisë dhe 7 yjet. Unë i di veprat e tua, ti ke emrin se jeton, por je i vdekur. Je syçelë dhe forco mbetjen e gjërave që gati po vdesin, sepse nuk i gjeta të përkryera veprat e tua për para Perëndis tim. Kujto atë që more dhe dëgjove, dhe ruaje dhe pendohu. Po të mos rish zgjuar, unë do vite këti si vjedhës, dhe nuk do të dish në qorë do të vite këti. Por ke disa veta në Sardi që nuk i ndo të mpetkat e tyre, edhe do të ecin me mua të veshur në të bardha, sepse janë të denjë. Kush fiton, do të vishet me roba të bardha dhe unë nuk do të afshij emrin e ti nga libri i jetës, por do të rëfej emrin e ti për para atit tim dhe për para engjëjve të ti. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që fryma u thot kishave.
i drejtohet kishës, motra dhe vlezër, aleluja, angjëlli të kishës. Që vërtet Zoti, motra dhe vlezër, me mrekulli veproi në të gjithë. Sepse këtu thotë, kujto pra atë që more në fillim dhe dëgjove. Ju jeni mësuar nga Perëndia, do të mësoheni nga Perëndia. Perëndia është ai që të ka treguar dhe të ka mësuar deri tani. Kujto gjërat, thotë motra dhe vlezër, aleluja, gjithmonë që Zoti ka bërë në jetën tënde. Për çfarë arsye, motra dhe vlezër, aleluja, na thret Zoti gjithmonë kujto? Sepse gjatë rrugës, motra dhe vlezër, është një rrugë ku i ligu kërkon të fshijë gjithçka nga kujtesa jonë. Duke të servirur gjithmonë botën. Dhe vdekja, motra dhe vlezër, aleluja, në një kishë fillon personalisht. Duke toleruar në fjallën e Perëndisë. Jemi mësuar nga Perëndia dhe vjen një moment, motra dhe vlezër, ku i ligu të servir diçka dhe thua s'ka gjë kjo. Nuk duhet kështu. Dhe fillon të fshin, motra dhe vlezër, të gjithë mrekullin që Zoti bëri në jetën tënde dhe të nxori nga ajo botë. Dhe Zoti thotë, ki kujdes, sepse atë orë për të cilën jemi thirrur, askush nuk e di. Në çdo moment njeriu duhet të rrijë zgjuar, motra dhe vlezër, aleluja. Si jam në marrëdhënie me Perëndinë, me Zotin tim? Pse? Sepse ai ka erdhur në jetën time dhe më ka thënë të dua të jetojmë së bashku përjetësisht. Dhe në ka dhenë kaparin për këtë gjë, të frymës së shenjtë, këtë besnikëri, motra dhe vlezër, e falenderojmë Perëndinë, që do të jemi së bashku, nëse ti do të qëndrosh me mua deri në fund. Është një besnikëri, motra dhe vlezër, një beslidhje e lidhur me Zotin tonë. Njerëzit dëgjuan, motra dhe vlezër, predikimin në përmjet frymës së shenjtë me Pjetri. Kur Pjetri u mbush me frymë të shenjtë, dhe njerëzit dëgjuan, çfarë ka ndodhur në jetën e tyre? Çfarë kanë bërë ata? Dhe kur i dëgjuan këto fjalë, motra dhe vlezër, aleluja, u pikëlluan në zemër. Si vjen pikëllimi, motra dhe vlezër, të kuptojmë çfarë kemi bërë? Sepse shpeshherë në jetën tonë para Krishtit, gjithë se cili thoshte, unë s'kam bërë ndonjë gjë. Dhe askush nuk kupton të çfarë kishte bërë, motra dhe vlezër. Dhe i jepte të drejtë vetes vetë. Por fryma e Perëndisë, në përmjet fjalës, motra dhe vlezër, në një zemër vërtet që e do Perëndinë, vepron me fuqi. Dhe u pikëlluan kur dëgjuan për Jezu Krishtin. Dhe thanë vlezër, çfarë duhet të bëjmë? Kjo është vepër nga Perëndia, vlezër, aleluja, e falenderojmë Perëndinë. Por duhet të shohim arsyen pse kjo vepër nga Perëndia. Si do të veproj Zoti në këtë vepër që nisi me ne? Çfarë duhet të tregojmë kujdes në jetën tonë në këtë thirrje hyjnore nga Perëndia? Sepse nuk është se vetëm dëgjuam, por pam dorën e Zotit të veproj në çdo njeri nga ne. Pam një Zot, motra dhe vlezër, të gjallë,
që vepronte, që të fliste, që të thoshte të dua. Atëre Pietri ju tha atyre, pendohuni. Pendim do të thotë motra dhe vlezër, aleluja, në këtë rrugë që shkoja deri tani, nuk ka më për të ecur, kthehem nga kjo rrugë dhe gjej rrugën për të ecur, motra dhe vlezër, aleluja. E lash këtë rrugë, ku isha, dhe ku ish, kush ishte kjo rrugë? Si gjithë bota që na rrethon, motra dhe vlezër, aleluja, në idhujtarin tonë, në dëshirat tona mishore, në interesat tona, motra dhe vlezër, si gjithë të tjerët. Nuk është normale, si gjithë të tjerët. Për të krishterin, motra dhe vlezër, nuk është normale. Pse? Sepse nëse vërtet në zemrën tënde ka vepruar Perëndia, pendimi të ndryshon rrugë. Nuk do të thot të vazhdosh në këtë rrugë me Krishtin. Pendohu do të thot të kthesh nga kjo rrugë dhe të ecësh në një rrugë tjetër. Dhe se cili nga ju të pagëzohet në emër të Jezus Krishtit, që do të thot të pagëzimi, motra dhe vlezër, varimi, pasi është penduar njeriu, ka vdekur për këtë rrugë që kishte nisur si gjithë bota, pagëzohet në ujë që do të thot e varosim këtë njeri, dhe Zoti do të ngrerë një krijesë të re, ku fryma e Perëndisë do të veprojë në te, dhe do të bëjë vepër Zoti tani. Jo njeriu, motra dhe vlezër, por fjala e Perëndisë thotë kujdes njeriu që në përmjet fjalës të Perëndisë, duke u mbushur plot në frymën e Perëndisë, të ecë në këtë rrugë. Nuk mund të ecë vetë, na ka dhënë Zoti fjalën e Perëndisë dhe fuqinë e Perëndisë për të ecur në këtë rrugë. Dhe ju do merë një dhuratën me frymës së shenjtë, sepse premtimi është për ju, për bijtë tuaj dhe për të gjithë ata që janë lartë, për ata që Zoti Perëndia ynë do t'i therrasë. Zoti Perëndia ynë do t'i therrasë, motra dhe vlezër. Dhe me shumë fjalë të tjera u përbetoi dhe i nxiste duke thënë, shpëtojeni veten nga ky brez i çoroditur. Me shumë fjalë Pietri, i mbushur plot në frymë, ju thoshte njerëzve që e rrethonin, shpëtojeni veten nga ky brez i çoroditur. Dilni që të shpëtoni, motra dhe vlezër, aleluja. Dilni nga ky brez. Sepse Zoti ka një thirrje për ty të veçantë. Dhe thirrja e Perëndisë është, aty ku jam unë do të jetojmë së bashku, do të jeni edhe ju. Ka përgatitur vend, thot motra dhe vlezër, aleluja, aty ku jam unë të jeni ju. Lavdia e emrit të Shenjtë. Dhe i ligu e di, motra dhe vlezër, aleluja, dashurinë e Perëndisë për krijesën më të dashur, dhe vjen dhe ka punë me këtë krijesë, motra dhe vlezër, aleluja, që të fshijë këtë premtim. Dhe si e fshin, motra dhe vlezër, aleluja, duke e zbeur fjalën e Perëndisë. Po s'ka gjë kjo. Nuk duhet të jemi dhe kaq të reptë. Reptësia, motra dhe vlezër, aleluja, është për njerëzit që vërtet nuk dinë ku shkojnë. Për ata që dinë ku shkojnë, janë të lirë, motra dhe vlezër, aleluja, dhe ecin në këtë rrugë me gëzim, jo të detyruar sklevër, motra dhe vlezër, por me dashuri, adhurojnë Perëndinë. Pse? Sepse kjo është vepër që Zoti e bën në ta. Nuk e bëjmë ne
Njeriu gjithmonë në motra dhe vlezër nuk mund lodhet nëse merr një vendim vetë. Nëse nuk është nga Perëndia, nuk mund motra dhe vlezër ta përfundojë. Nëse është nga Perëndia, ai e bën me gëzim, pse sepse është Zoti që bën veprën në çdo njeri. Dhe ai ka gëzim kur sheh dorën e Zotit që vepron në këtë vepër. E falenderojmë Perëndin. Dhe ata që e pranuan fjallën, shikoni me vëmendje vlezër, ata që e pranuan fjallën, jo të gjithë, me gëzim, thotë motra dhe vlezër, vërtet ndiheshin mirë, kishin gëzim në zemrën e tyre për atë fjallën që dëgjonin. Për fjallën që dëgjonin, kishin gëzim, thotë motra dhe vlezër, aleluja, nuk e kundrështonin. Dhe kush nuk e kundrështon motra dhe vlezër, aleluja? Ai që vërtet ka vdekur motra dhe vlezër. Ai që vërtet u pendua. Ai që vërtet Zoti veproi në të. Ai kishte gëzim për atë që dëgjonte dhe thoshte amin Zot. Vullneti i të bëhet Zot. Dhe çfarë ndodhi me këta thotë? U pagëzuan. Atë ditë u shtuan 3.000 veta. Vepër, motra dhe vlezër, aleluja, e Zotit. Fryma e Perëndisë veproi në zemrat e tyre, ata që dëgjuan, e pranuan me gëzim fjallën e Perëndisë, jo si pas dëshirave të tyre. Nuk ishte më dëshira në këta motra dhe vlezër, aleluja. Pse? Sepse u kthyen nga ajo rrugë, u pikëlluan për atë që kishin bërë, u kthyen nga ajo rrugë dhe filluan një rrugë tjetër me Zotin. Gëzimi i tyre ishte me Zotin, motra dhe vlezër. E falenderojmë Perëndin. Dhe karakteristika që ata kishin, këta që e pranuan me gëzim fjallën e Perëndisë, motra dhe vlezër, shikoni me vëmendje. Çfarë ndodh me të zgjedhurit, me ata që e duam vërtet Perëndinë? Ishin ngulmues në zbatimin e mësimit të apostujve. Ngulmues në zbatimin e fjallës të Perëndisë. Ta vinin në praktikë atë që dëgjonin, motra dhe vlezër, aleluja. Jo ta përshtatnin. Nuk është bërë fjala, motra dhe vlezër, që ta përshtatim sipas dëshirave tona. Fjala është bërë për ndreqjen tonë. Që ne të ndreqemi, motra, jo ta ndreqim fjallën e Perëndisë, por që ne ta pranojmë fjallën e Perëndisë dhe të ndreqemi. Prandaj themi shohim veten tonë në fjallën e Perëndisë. Ata e vinin në zbatim, thot mësimin e apostujve. Ata ishin gjithmonë në bashkësi me njëri tjetrin. Pse motra dhe vlezër në bashkësi me njëri tjetrin? Sepse vërtet ishin, motra dhe vlezër, një frymë dhe një mendje. Të zgjedhur nga Perëndia, vërtet gjymtyrësin në një trup që bashkëvepron gjithë secili, motra dhe vlezër, që ky trup të rritet, të funksionojë. Prandaj është domosdoshme bashkësia me njëri tjetrin. Sepse Zoti i sillte në kishë, çfarë sillte? Gjymtyrët e domosdoshme të këtij trupi që rritej vazhdimisht, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe çdo njeri nga ne është kaq i domosdoshëm për njëri tjetrin. Pavarësisht që nuk jemi njësoj, por jemi gjymtyrë në të njëjtin trup. E falenderojmë Perëndin. Dhe duke e parë të nevojshme domosdoshmëri që të rrimë së bashku, ata ishin bashkë gjithmonë, thotë motra dhe vlezër, aleluja. Në një vend shkrimi thotë, ç'lidhje ka drita me terin? Ç'lidhje kemi tani ne, motra dhe vlezër, që Zoti bëri një vepër të madhe në jetën tonë me botën?
me dëshirat e dikurshme. Ç'lidhje kemi ne tani me ato gjëra? Asnjë lloj lidhje, thot motra dhe vëllezër, aleluja. Një popull i veçantë, i zgjedhur, thot, që s'ka lidhje me gjërat e mëparshme. Ky është popull që bie në sy, motra dhe vëllezër, lavdia e emrit të shenjtë. Në thyerjen e bukës, pjesëmarrje, thot, motra dhe vëllezër, aleluja, në thyerjen e bukës, gjithmonë bashkë, nuk toleronin, motra dhe vëllezër, aleluja, e po sot s'ka gjë. E po sot nuk do ta marr. Jo, motra dhe vëllezër, aleluja, këmbëngulës, thotë, në zbatimin e fjalës të Perëndisë. Dhe në lutje, këmbëngulës, motra dhe vëllezër, aleluja, këto ishin karakteristikat e një kishe që Zoti i shtonte ditë për ditë të shpëtuarit. Karakteristika që e bëjnë të veçantë, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, kishën e Perëndisë. Sepse është një kishë e gjallë ku vepron Zoti i fuqishëm. Nuk flasin për Zotin, motra dhe vëllezër, por Zoti flet me ta. Është një ndryshim shumë i madh, motra dhe vëllezër, të flasësh për Zotin, dhe ndryshim shumë i madh Zoti të vijë dhe të flasë. Pse? Sepse fryma e Perëndisë vepron, motra dhe vëllezër, në një bashkësi të tillë. Kjo është thirrja për të cilën jemi thirrur dhe të kuptojmë që të shohim vërtet dorën e Zotit të veprojë. Dhe të gjithëve ju kishte yrë druajtja. Dhe shumë shenja e mrekulli bëheshin nga dora e apostujve. Shumë shenja mrekulli, thot, bëheshin nga dora e apostujve. Për çfarë bëheshin atere dhe sot nuk bëhen? A nuk është i njëjti Zot? A nuk është ai që thiri ata dhe ne? A nuk na thiri me të njëjtën mrekulli edhe ne? Pse, motra dhe vëllezër, sot nuk bëhen? Prandaj fjala e Perëndisë na shpije gjithmonë, motra dhe vëllezër, të shohim kishën e parë. Si vepronte Zoti? Na bën fjala e Perëndisë të shohim si veproi Zoti në fillim në jetën tonë. Si i kërkonim Zotit dhe pa mbaruar fjalën, Zoti na përgjigjej. Çfarë ndodhte atyre? Dhe çfarë ndodh tani? Pse atëre Zoti vepronte, motra dhe vëllezër, dhe na fliste Zot, çfarë më ke kërkuar biri im, bija ime, dhe nuk ta kam dhënë? Dhe sot, motra dhe vëllezër, aleluja, ka trishtim. Pse trishtohesh, u zvoglua dora e Zotit? Dhe Zoti thotë, ktheu dhe bëj ato gjëra që bënje në fillim, që të shohësh përsëri dorën e Zotit fuqishëm. Sepse asnjëherë nuk pushon dashuria e Perëndisë dhe mëshira e Perëndisë për të gjithë, motra dhe vëllezër. Por të gjithë ata që besonin rinin bashkë. Ata që besonin rindin bashkë, thotë motra dhe vëllezër, aleluja. Që do më thënë, kishte edhe njerëz që nuk besonin. Ata që besonin në Zot rindin bashkë, aty e gjenin. Sepse motra dhe vëllezër, ku janë dy apo tre të mbledhur në emrin tim, unë jam midis tyre, thotë Zoti. Dhe kjo i bënte të rindin bashkë, sepse shiknin Zotin në bashkësi. Nuk mundet, motra dhe vëllezër, një gjymtyrë të jetoj më vete larg trupit. Nuk mundet të sjellë, të përdoret për trupin larg trupit, motra dhe vëllezër, një dorë e hequr nga trupi të veprojë për trupin. Si mundet? Po mos që e lidhur ngushtë
në këtë trup, me të gjitha gjymtyrët e tjera, kujt do t'i shërbej dora, motra dhe vlezër, aleluja, kur nuk ka, nuk qëndron në këtë trup, e shkëputur nga trupi, kujt i shërben një dorë jashtë motra dhe vlezër, aleluja, trupit? Rinin bashkë, thot motra dhe vlezër, lavdi e emri, ata që besonin, dhe çdo gjë e kishin të përbashkët. Nuk i mungonte asnjërit, thot motra dhe vlezër, aleluja, buka. Çdo gjë e kishin të përbashkët. E falenderojmë Perëndin. Kjo është kisha që na thot fjala e Perëndis. Dhe i shisnin pronat e pasuritë dhe u andanin të gjithve si pas nevojës çdo njeri. I shisnin pronat dhe pasuritë e tyre dhe i ndanin thot me njeri tjetrin në nevojat që kishte çdo njeri. Po sot, motra dhe vlezër, aleluja, si vrapojmë, për çfarë vrapojmë? Vrapojmë në bashkësi me njëri tjetrin që të mos mungoje buka në kishën, në mes vlezërve? Apo kemi vendosur idhujtarinë tonë, unë, të kem prona ime? Dhe ngulmonin në një mendje të vetme çdo ditë në tempull. Ngulmonin në një mendje të vetme që të gjithë çdo ditë në tempull. Për çfarë, motra dhe vlezër, aleluja? Për çfarë ngulmonin në tempull? Që të udhiqeshin nga fryma e Perëndisë. Që prezenca e Zotit të ishte fuqishëm në ta, motra dhe vlezër. Nuk ngulmonin të kërkonin gjërat e tyre, të plotësonin dëshirat e tyre, motra dhe vlezër, për këtë botë. Por ngulmonin në një mendje: Zot, duam të të shohim. Zot, duam të të dëgjojmë. Zot, duam të na udhëheqësh. Ngulmonin në një mendje të shihnin dorën e Zotit, motra dhe vlezër, aleluja. Duke thyer bukën nga shtëpia në shtëpi, merrnin ushqimin me gëzim dhe thjeshtësi zemre. Nga shtëpia në shtëpi, do të thotë bashkë, motra dhe vlezër, aleluja. Sot jemi në vllaj, të gjithë bashkë adhurojmë Perëndinë. Nesër në vllaj tjetër, motra dhe vlezër, të gjithë bashkë adhurojmë Zotin. Në një frymë, motra dhe vlezër, pse jemi mbledhur? Të dëgjojmë Zotin. Mblidheshin, thot motra dhe vlezër, motrat në shtëpinë vllajt dhe zbriste fryma e shenjtë. Dhe të gjithë që dëgjonin në shtëpinë e vllajt, fryma e shenjtë vepronte. Dhe kush dëgjonte, vraponte, motra dhe vlezër, aleluja. Për çfarë? Që fryma e Perëndisë të bënte në ai vepër. Për këtë vraponin në njëri tjetrin, në shtëpinë e njëri tjetrit, motra. Pse? Sepse ishte prezenca e Zotit fuqishëm. Mblidhemi bashkë që fryma e Perëndisë të na flasë në shtëpi. Së bashku. Çfarë tregojmë, motra dhe vlezër, kur dalim nga vllai? Zoti na foli? Apo tregojmë gjërat që na shtroi vllai për të ngrënë? Këto tregojmë, motra dhe vlezër. Këtu nuk thot për gjërat të tilla, këtu thot fryma e Perëndisë vepronte, motra dhe vlezër. Gjërat të mrekullueshme bëheshin. Duke lavdëruar Perëndinë dhe duke gëzuar simpatinë e gjithë popullit që i rrethonte. Duke lavdëruar Perëndinë, ata adhuronin Perëndinë, kishin gëzim në zemrat e tyre. Dhe nuk ju bënte përshtypje ç'thonë njerëzit, motra dhe vlezër. Çfarë thoshin njerëzit? Ata gëzonin simpatinë e gjithë popullit që i rrethonte. Pse?
sepse dora e Zotit vepronte fuqishëm në ta dhe bëheshin mbrekulli, thot motra dhe vlezër midis tyre. Dhe njerëzve ju kishte yndruajtja. Ata janë bijë të Perëndisë. E falenderojmë Perëndin. Dhe Zotit na thot tani, motra dhe vlezër, aleluja, kishës sot në sardë, motra dhe vlezër, lavdi e emrit të shenjtë. Çfarë tregon Zoti? Ki kujdes sot. Vlezër, fjala e Perëndisë është për ne. Fjala e Perëndisë është në çdo gjë për ne. Lavdi Zotit. Dhe nuk ka atë, thot motra dhe vlezër, aleluja, që nuk e korrigjon të birin. Dhe aty në qiellorët, motra dhe vlezër, aleluja, nga dashuria e madhe që ka për ne, në përmjet fjallës të Perëndisë, në korrigjon. Që ne, motra dhe vlezër, të mos humbasim gjërat e mëdha të Perëndisë që ka përgatitur për ne. Ku ti shikojmë, motra dhe vlezër, aleluja, të gjitha këto? Në krysh të Golgotës, motra dhe vlezër, aleluja. Ku Perëndia erdhi dhe mori, motra dhe vlezër, gjithë dhimbjet tona që ne i shkaktonim. Gjithë mëkatin tonë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe e kryqëzoi që çdo njeri që sheh në këtë kryq të ketë jetë të përjetshme. Dhe na thotë motra dhe vlezër, aleluja, forco mbetjen e gjërave, thot, që kanë mbetur në ty. Eja në vete, thot Zoti, motra dhe vlezër, lavdi e emrit të shenjtë. Kujto gjërat e para që bëri Zoti në jetën tënde. Ai është dhe sot. Ai të ftonë dhe sot, motra dhe vlezër, aleluja. Eja tek unë, po unë në kishë jam. Eja tek unë, thot Zoti, me gjithë zemër. Hape zemrën, thotë Zoti. A nuk jam unë ai që të thira? A nuk jam unë ai që bëra vepër në ty? Dashuria e Perëndisë asnjëherë nuk ndryshon, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Perëndin. Kujto pra atë që more dhe dëgjove. Dhe ruaje dhe pendohu. Pendohu për gjithë shka që ka ndodhur, motra dhe vlezër, aleluja. Zoti gjithmonë, motra dhe vlezër, aleluja, në kryq të Golgotës, thot, derdhet gjaku i Jezus Krishtit për ne, në çdo moment, motra dhe vlezër, aleluja, gjaku i birit tënd, Zotë na pastroje. Dhe gjaku i Krishtit na pastron çdo minutë, motra dhe vlezër, aleluja. Asnjëherë, motra dhe vlezër, nuk thotë, nuk shohim në fjallën e Perëndisë që Zoti thotë i more të gjitha çdeshe, tani çfarë do nga mua. Nuk thotë asnjëherë, motra dhe vlezër, por çdo njeri që pendohet, thotë këtu, pendohet, thotë, ai do ta mbuloj me të puthura. Ai do ta përqafoj, motra dhe vlezër, aleluja. Sepse nuk shikon Zoti ato gjëra që kaluan, motra dhe vlezër. Po Zoti shikon sot pendimin tënd dhe vepron me fuqi të madhe. Dhe më vepër të fuqishme, Zoti, motra dhe vlezër. Sot fillon gjithmonë një fillim të ri, Zoti. E falenderojmë Perëndin. Prandaj Zoti na thret të gjithëve, pendohuni. Po të mos rish zgjuar, po të mos pendohesh, shikoni, motra dhe vlezër, aleluja, çfarë ndodh? Do vi një orë që askush nuk e di se kur. Askush nuk e di se kur do të vi ajo orë. Do të vi si vjedhës, pa e kuptuar ti, thotë. Dhe ku do të të gjej? Po unë kisha 20 vjetë në besim. Po më trejme. Po vla ime, vërtet është 20 vjetë në besim, 30 vjetë, 20 vjetë në besim. I zgjedhur nga Perëndia, motra dhe vlezër, aleluja. Po sot, ku je? Sot, thot Zoti, motra dhe vlezër, aleluja, eja te kun. Gjithmonë ka një sot, vlezër, lavdi e emrit të shenjtë. Sot është ora për pendim, motra dhe vlezër. Kishës i drejtohet fjala e Perëndisë?
kishës i drejtohet për pendim, motra dhe vlezër, aleluja. Ke disa veta në Sardë që nuk i ndotën petkat e tyre. Ke disa, thot motra dhe vlezër, aleluja, që nuk i ndotën petkat, por e rojtën fjallën e Perëndisë. Nuk u ndotën, motra dhe vlezër, aleluja, me skagje. Nuk u ndotën, por e rojtën atë që mësuan nga Perëndia, motra dhe vlezër, lavdi e emrit të Shenjtë. Shikoni, folëm edhe sot me vlezërit, e falenderoj Perëndinë, gjërat që na mëson Zoti, motra dhe vlezër, nuk harrohen asnjëherë. Sepse Zoti të mëson gjërat që të mbeten përgjithmonë. Ato që Zoti na mësoi, motra dhe vlezër, aleluja, ja tregova atë shembullin që kur erdha të predikonja unë me dëshirë të madhe, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe nuk nxorra asnjë fjalë dot nga goja. Dhe Zoti më dha një mësim që sot 20 vjet, motra dhe vlezër, aleluja, është si puna ti këndezit që këndon ditë për ditë për Pietrin. Ditë për ditë në mëngjes, pa u gdhirë, motra dhe vlezër, aleluja, këndon të këndezi. Dhe Pietrit çfarë kujton të gjeli, motra dhe vlezër? Ha? Ki kujdes, Pietër, sot, që në mëngjes, ki kujdes, Pietër, sepse e move Krishti. Dhe Pietri gjithmonë ishte i përullur, motra dhe vlezër, sepse gjeli gjithmonë këndon të në mëngjes. E falenderojmë Perëndin. Pas Zotin, motra dhe vlezër, askush nuk mund të bëjë dot asgjë. Megjithëse i shohim qëllime të mira, pas Zotin nuk mundet, motra dhe vlezër, aleluja. Duhet Zoti të na drejtojë në këtë vepër. Është vepër e Perëndisë, motra dhe vlezër, lavdi emrit të Shenjtë. Mjafton të qëndrojmë dhe të jemi të bindur në atë ynë. Dhe Zoti do veproj dhe do na mrekulloj të gjithve. Amin, Zot, aleluja. Zoti ta bekoj këtë fjalë, vlezër.